își presupune gunirea fundiționizie poară de jumii ori de moară și tot ce. De la mine ai de active, sunt mime, dojumiză, tregobdien. Mă să përmem bre gjumen. Nuk e di se dhe këmë pas probleme, të ndrejten. Po. Na shë qërë dite hon. Së sot jëmë të jamës. Qërë dite sot? Bujara, po vjen kështu krejtë dhe bebë za të syret, ti që i sim dolje. Why not? Hajde bujar. Bashë më përqen ideja, hajtë. Okej, atër... Wow, wow. Miri pas la bukur. Sa mirë pas ke bolla i nerën. Bravo. Dhe detajet vogla. Hajde, hajde edhe një herë. Jo, nuk ka nevojë, më të lutem. Kështu që kur do të qesh regjia gati që besoj në budi ritash. Eglasita, e fantastike bro. Juli me 18 vota më tepër. Okej. Atë mos më do kish real. Ti bie është një maskimi i produksionit thjesht. Wow, çfarë sugar coat. Shëqerpare, ndyshka? Jo shëqerpare, po çfarë përgjigje e shëqerosur që kuptohet që asë një rapol mos me uhidhru edhe që prap me mendu që për 18 vota... Dhe me kërkasin një asë të asaj. A din mos me marë si humbje Igla, çfarë Big Brother-i? Igla është thjesht fantastike, unë mendoj që e meriton fitoren pas meritorit. Jo, nuk mendoj që një njëre si Igla me gjitha ofendimet e bëra e meriton fitoren. A u, se kush nuk po ofendon aty brenda? Jo të lojit saj. Kjo i bën shumë bukra. Si pas mje ka kalu një shtelimet, shumë bukra. Shumë bukra. Për ndryshe, jenë shumë banale. Nuk është e rënd, mi thonë dikujna, oj e ndryshkur, e kur t'ja këthën dikushina, oj idiot e imbecile. Unë e po përse me atë fjalli që ka thonë ori, që fjallë është shqipe mas shumë teka. Te këra du pak Egla me fjallë të zi. Unë atë ofendimet e Eglës nuk t'i kuptaj. Egla është zdi, është tepër, tepër e mirë. Për show, për gjithçka. Është artiste. Tepër. Kërja bajke asoj... Rikes ja bajke. Shiko poshtë, ajo këshyrke Rikja poshtë. Ua, të kara digniteti. Pa shakoj e pa krep. Po, ja. Është e vërtet, po nuk është sugar coat-i. është e pa salt-it, kështu. Unë përmënoj që emisione një të sretë me bojë për këthem bujarë. Me titra. Po, me titra. Ose atë si gjëna për një kështu, atë rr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 
hiç problem që e flasim edhe pak anglisht, ai ka qenë profesori që është shqipe, kështu që e kena marrë një fajër, vije në qalë për një konfirmim që... Asun se më kondra, po mërej, tash në këtë rast po flasim për juve, po unë e që... Po njerë si se ti në anglisht në trebu. Unë në këtë rast nuk është që e flasë kështu. Në shëqëri, dhe në rrethin kërë jetuajmë, vazhdojmë e fotografinë e gjithë. Hajde, hajde. A mo kjo më të e qitë gjithë dhe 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 të kudohë modrat Mustafa. Luiz, shka o puna jote? E që të fa të kërë posh, thash këshere litrën të prita dina shto me dhejz diqka me Luizi, nuk e di. Nuk e përshë të ashtësh me një zhonër ashtë ndryshëm, veç pëse është shumë i përfolur, pa tjetër me qenë një bashkëpunim. Ama, ka qenë kjo foto, në faktikisht është një video e postuar nga Luizi dhe me pas edhe Lidri cili e ka bërë repost edhe faktikisht... A me ndoni se shkojnë si këngëtar për me bo duet? As pak, pra ndaj tash... Nuk shkojnë me planetikanë, nuk e dim që që përshtatët shëndret? Po është gjoni shumë ndryshë, nuk e shonë një kombinim... Ka më bo gjoner populore me hip-hop, ne edina, kështu që përmenaj që... Po... E ka më gjithë shka... Po dhe, po ta shumë, në punë me pas sukses, ne nuk e di. Po me dhe që zonë se ju përshtatet. Edhe ka nga këtë qizit me opirë, apo? Më s'ka buon ato... Me kanë? Me opirat që kënën. Gjithë gjithë me opirat? Kush? Nuk po më gjithë. A dim se nuk e në... Po, nuk është që ka buon mujë. Gjithë gjithë në ngoj. Për këta, për të... Për ndryshe Lidri gjithmonë cili do artist që është në fillimet e ti, mirë po normalisht që janë shumë dhazë në zdrojtë, gjithmonë për më bashkëpunime, nuk e lejojnë asë një me i këndoshta. E shfrytëzojnë, është mirë edhe për të edhe për artistin e fjallë, që Lidri është e më shumë i madhë. Po, edhe ashtu. Edhe Dafina, definitivisht. Gjithmonë i ka përkra. Kalujmë fotën tjetër.
duket e shprap Luizi edhe ka postu këtë foto ku ka mbi 14 milion views në këngën e tij të ri. Këtë. A e keni dëgju? Unë jo. Në fakt nuk më pëlqej. Po kam pjesë e këtij 14 milion. Jo, nuk më ka pëlqyer kënga. Kam dëgju një herë, nuk më ka pëlqyer. Nuk isha këtu prap me ngu kështu. Edhe pse më mund të më pëlqej, mos më pëlqej këngë të Luizit. Është çështë që shihesh. Thjesht mendoj që jo këngë dashnisë si fat. Pastaj shkon po balot, mendoj unë që mund. Jemi në klub. Shëndret, me Luizin. Këtë vetë. Kalim fotën tjetër. Mua s'më pëlqen. Është Lejdre, edhe kjo e ka postuar një 5 milion. Milestan po një arritje të tij. Ko gjatë fam shumë e kem. Edhe është 5 milion views bashkëpunimi i Lejdret me Ghetto Gjizën. Nuk është një numër kështu që ishem që ditë, ndoshta edhe është një numër real, se po, edhe ama, është jo. E diskutumë mos ka bërë. Atë kujtohet para disa ditë në Lira, kur i kemi që top listat, Gjermani, Zvicera, Nina Knina, që ishte në vendin e parë, 2-3. Trending everywhere. Është do avër 20 milion që e të një. E Luizi kërka trending, s'ke ka dullin këta 14 milion. Nuk e tim. Cringe. Hajde, shkojmë tjetërën. Në kalujem fotën tjetër është... Kjo që zdirë me dështu korë. Është Dorata Dora, cila e ka publikuar pikrisht djerë, një projekt të ri, është një këngë ku djerë është postuar edhe me videoklipi në YouTube, dhe kënga titullohet Sheqer, ku e ka postuar edhe në Instagramin e saj. O, Sheqer. Mirë po, nëse e dëgjoni, se imi bu pak shto kritiket muzikës që nuk në atakon, mirë po një gjithmonë vetëm i komentojmë opinionet individuale, po që shumë, po shumë në gjashme me qëta këngë tjetër. Si dytoni, në fakt, mirë po po mendoj që këngë... Si dytoni veç... E kemi edhe kiden edhe dhuratën që ndoshta gjithmonë rrinë të njëtë. A po mendoni që dyqysh këngë a Sheqer, vetëm refrenesh. Të me thonë... Sa do përsëri vetë ukse, ça po çe bre, ça po bre gani ça po kish. Me dëgju pak. Ja, din çapa ndryshe çit klip. Edhe çit festa çoçaj. E kish ndrup. Ka një modele influencere çash. Mirë po po mendoj që kënga e Dhuratës që u bëhet viral në TikTok, ka qenë vetëm refrene, unë hina me dhe gjusë të tash. Mu më vesuar me lu shumë në telefonin të amë. Mu më doken, jo, nuk banë, mu më doken shumë ndryshe, nuk e ditë se juve ju doken të njejta. Si ta po, jo. Kënë të dhuratës, a? Ne edhim që dy tonë, po. A dim se, a pëse ju doken të njejta se janë kërejt hite, janë kërejt hite. Jo, jo, nuk ka të bëja, jo. Se e një hitën nga të që ka në gjashmëri me styre. Ka kalim fëtën tjetër. Jo, Dorata i shumë mirë, po një ndryshe me këshim mirë prit. Dorata, we love you, gjithmon, il fare. Ajo pa tjetë. Jo, gjithmon, së shë afon, veç i e bojë il fare. Gjithmon. Veç, në kësa hire nuk është që një me në qatër vëmendjës pështë të refrini. Tiks t'i knej, qak nëjke nuk është që e ndë gjojshë e fare. Êshtë efekti TikTok. Po, po, me cilën këngë pjo doke dhe njëtë, kalzoni. Me krejt. Ja, jo, e njëtë, asë më së ndëkë. Se që është përpërati shëndrejt, dhe cila është këngë a krasëm, ade? O, merit i krejt këngë, është i njëti vibe, është i njëti... Nuk e dite, Blera, unë e pajtona plëtsësh me ty, kënga kemi, nuk e keqe, mirë. Unë pajtona me vetën time dhe me Dorata Dorën. E thonë kësa ere pajtona me shëndritin. Yes. Sorry. Apo shoni ka dalë për qëtuit, hajde shëndritin, buja viki prej... Edhe një big up për festa qoqaj, se u konë perfekt. Një big up për festën. Një big up. Kaluem fatën tjetër e gjia. E kemi dhe meritonin, që a me ndoni që këmë u bukën këtoj, masi që delë. Fala i bë një regjis nga Zlufi, edhe ty vlerës gjithë mirë e ki. Erblen Zlufi. Në pas mirë ti, ishtë doshtë të marë sot, okej? Palim dirit shumë, Erblen, është e vërtejt, unë nuk ka buon. SBS Music, duhet intro nga fitusi si vjetë, meriton mi e kishë. Ka qenë postuar nga jetë mirë Hagaj, a letohet që ashtë të mbjavë një ti. A me ndani që ka me kënu meritone? Ejaj, jo po, Agaj në i thënë. Agaj. Nuk e di, e po është edhe këtë video, kjo ishë reali është ishë postu para shumë javër, që ishë një bashkëpunim me Bardhin edhe një intro e meritonit. E prita me kënu meritone. Kjo është para se me hi në Big Brother që ka dalë. E albumit meritonit, bile më s'ka bëj. Më falë pësa meritoni këndana? Pumre. Kishte aftësi të këndon. Kishte aftësi të këndon. Ose, kur ka hi në film Big Brother, me sa embojment, dhe ishtë dalë pak ka e pisa në TikTok që tash nuk e dipse, ka të regu për albumin e ti. Konga e para albumit e më është me Bardhin, ka thonë. Në fakt, konga të Bardhi, vishë Bardhi kënëm, kënë nuk është që kënë në dishka.
Jo, për sigurt të kanë modelin spot në Instagram. E kanë intron që u bë edhe hit me të mas në kaçi pjesë këngës. Kalojm pa të gjithë. Sa nuk dal me të knu balada. Është një Insta story nga Tuna Seidio ku ka shuar Can You Feel the Pain kur atëron vendlindja e sprat nga aeroplani dhe të gjitha problemet kthehen. Andini kështu kur i netu zbrit. Jo, më vjen se ne duhet me hyper me zbrit, vlej kështu që sumsi më pat. Unë se zbrat veç më në inshallah, kufiri s'm ka hup, çfarë ka thënë. Sigale kam. Pejt, çfarë ka ardhur më mbon atë kush apo kam thënë. Sa na u prish. Të ndysha para se të. Ose mirë ka bujari më mashtin ndërmend, në momentin që ta tëron. Merë i shuplak, pa dyshem. Unë krejtë që ka du prej një udhëtimi është mos me hum pasaportën. Bile udhëtimin e fundit i këm thonë shëndritit, kujdes se këm me hum pasaportën, a di në rrim një pagati se këm shprej. A shikon kështë të shprej? E tja këna liu. Kër kemi zbrit në Prishtin të autobusi që është prej aeroplani diri të aeroporti, e këm harru pasaportën edhe e këm ardhe në ujse që u kënë. A shikon kështë shpesh a keni dokumentat në vete? Ma harët, plus në bazal që e kom hu biletën. Oh, më dërë. Në është dorë shkët një tjetër. Jo, e ka hu, po, atë boarding pass, u kanë. Po, no. Me boarding pass këtë vjetërën. Edhe plus jemi ku në të fundit, që kemi... Edhe vishë kërë ka bati gjallë, I don't have it. E shë normal. Don't matter. We'll print another one. Mi afton ti me ardhë. Na kem të hyp, kem të ilon këto aty, shë me botar. Fix edhe ishë të tukë që e brequshua në krejt me prit në atë fundin. Nuk e të nga dollë shumë mirë. Kalujem vëtën tjetër e gjiam. Êshtë dash me pas një foto të anën që aty dheri sa folëm. Fix. Edhe një aeroplanë. Festival de Cannes, short film. Urime. Për herë dyta është në Cannes, apo ndo këtë? Mendoj që ka qenë regjisore, i cili... Tash do e lexojmë, është pikrisht Samir Karahoda, i cili e ka bërë këtë film, edhe për herë të parë Albin Kurti në rubriken e showbizit, që normalisht nuk është Samir Karahoda është për herë të dytë. Po. E ka shkruar shto rrugës për në Cannes, e ka fjallën normalisht për filmin i cili do t'jatë pjesë e Cannes. Për herë të dytë, regjisori Samir Karahoda fiton vend në përzgjedhjen zyrtare të programit të festivalit të filmit të Cannes. Pas pjesëmarrjes në vitin 2021 me filmin Pa Vend, ai këtë vit merr pjesë me filmin e ri Rrugës. Brenda konkurencës së filmit të metrazhit të shkurt në edicionin e 77 të këtij festivali, jashtëzakonisht prestigjioz, ai bëhet regjisori i parë nga Kosova që ka shfaqur dy filma të ndryshëm në konkurencën e Cannes. Filmi është shkruar nga Samiri dhe djali i tij Mironi, bazuar në një bisedë që të dytë kanë zhvilluar në veturë gjatë rrugës për në aeroport. Mironi bashkë me Ylber Mehmetin luajnë dy rolet e vetme në film. Montazhin e filmit e ka kryer Eni Saraci, të cilën e kanë vizituar në studio në muajin shkurt, përderisa e montonte filmin bashkë me Samirën. Ndryshe, Rrugës është mbështetur nga Qendra Kinematografike e Kosovës, Televizioni Kulturor Evropian Arte dhe Televizioni Finlandez Ila ose Yle. Urime Samirit, Mironit, Ylberit e rolit Enisit dhe Labinotit e shumë suksese në konkurencen e këti vitim. Urime dhe juve, Albin faleminderit për këngën, ka qenë shumë e mirë dhe spoti Albin. E dëshirojmë shumë sukses edhe këti filmi, që nuk është tira e parë që marim pjesë në festivale kaq prestigjioze, duke qenë se kemi qenë pjesë edhe film, po mendoj, eventit që është Oscars, po që shpresojmë edhe me një qmim të ndarë. A dyshem, jo vetëm pjesë marja. On the road. Po besoj që edhe të Cannes. Për këtë filmin, përse ka me pas reagime. Është ta bojmë diqka nesër. Sot. Po. Sot do të ketë reagime. Ela ka pas sot, se ti ki dojt në ditë më përë. Jo, ka reagu pak kryetartë e komunave të Kosovës, që kanë qenë pjesë vendosjes. Ta kanë reagu me të njëmë që pëmë duket. Ti kur që ti ke nejt, e ke bo një intervjis me një avokate, ki me bo në fakt, së unë shënë njëtë për para për i bjenë. Po ma i bjenë qëtë. Edhe ka reagu Shpejtim Bulliqa, i ka reagu Ministri i Kulturës, Hajrulla Çeko, me të fërën kështu. Edhe, këto kanë qenë pak reagime, po besoj këtë nga me të vendosja.
Hajde, kemi mm-hmm. edhe fatën e fundit nëse nuk a bëj. Dja për ndryshe ka qenë dita e librit. Edhe Unime Luana... Unime në ka qenë dita e librit. Po, fa më delit për një Luana e ka postu këtë storja. Kosë fundit vdes të blej libra në aeroporte. Kam zëvëncuar blerjen e make-upit me librat and I feel good about it. E lezushme është. Në pëlqen. Nuk e dim. Po që me zëvëncu make-upin me liber, mendoj që të shme pas shumë make-upin shpe, që s'ki më nevoj me blej. I bjen që kjo librin e ka blej dikun 1.000 euro? Dhe ka zëvëncu make-upin? Po që interesimi soj për make-upin që është në aeroporte ose ku da, për me blej, tash me ka zëvëncuar me liber. Një përshkrimi bukur, Luana. Definitivisht. Ashtu i ka lezu gjatë kohës kur ka oftu, apo kur ka shku në shpi? A lezuani në aeroplan? Jo. Në aeroplan? Po. Në aeroplan jo, valla. Në aeroplan e laf, mohabet, e i ka i tje, kuj na e urnëri atë. Ose, okej. Okay. I ka i tje që shje, a banu në mullë të dritarja, a banu bo një foto të dritarja, se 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 unë në studin. Ta më për parë mënej me kam një libër të tosh me lezu një fletë kërë përti kësha dalë të dritarë. Jena konë me një rëndë në aeroplan, unë Dilara blendi edhe vlera, se së më kujtoj ke blendi. Edhe veç, mi disë aeroplan veç kërë akum bo, së të ardhe sa ardhë me shërbim kështu pije gjana, veç akum ba. Ma bo një tha qapë të tonë. Zbritje. Ka me të ushë. A shqe le dhe. Qa për du. Eksperienca të mira. Zdi qa që keshrim shumë, po ne isim. Më rëndë zina, Arma ju ka ndodhë, kur ju thonë, a bën one me dohet të dritoria. Më së më ka ndodhë. Sa absurde. Jo, më më ka ndodhë, këm pas të dritoria, kur këm shku ish pas. Stacionun tipi. A, e që njësaj është. E kështë, më pësit një, a ju ka ndodhë? Në Sydney, po në aeroplana? Në kujna je, ta këmë gjithë një dio, Aleksi Drika. Jo, veç që këmë një. A, po të e di që ka rastë shumë prata pyte. Ka rastë. Jo, veç që dio një agje, trigoni, a jo, nëse në aeroplana, e ka gjithë nusë në aeroplana. Ti gjujt në aeroplana. Do më thunë, aty e taku edhe jënë fejuta. Ashtu që nuk ishë një, po, një njëre kejtë. Pre një se shëndritë të punu në aeroport. Stewardess. Apo Riad. Bashkë me Riadin, Riadin alë dritat. A më kërbe në dritë në shënë. Jo, po të triadi. Okej, radio. Në ashtë të rrima, a? Zdimi kra, po të rrima. Në ashtë të dina, kuj ditë. Po shëndriti dhe më staniti për ata, të vishë nuk të në kime gjithë.